Nëse shkoni në bazilikën e Zojës Rozare në Lurdë, në mbrëmësi, për mjelter, kini me gjithë këtë figurë të Zojës të bamen mozaik, ftyra kësaj nane, sytë e saj, kaq të thallë, kaq dëpërtues, sa që dëpërtojnë në thellësi të shpirtit, e ty të lojnë një shije kaq të jashtëzakonshme, që e merr me veti gjithmonë. Unë kam marrë një këtë shije që nga çdohen që shkosha më shikote në thellësi, edhe mbati mundi krejtësisht i përshkum prej dashnisë saj, sepse me të vërtet, Maria është arti i Zotit, në cilin ai ka vërtetu se është kujdes kaq shumë për mas mu prek për njohës e mkatit e për pushtetit të ersinëse të keqes. Prandaj në Mari, në Zojën e papërlyme, të pamkat, mundna me arrit me kuptu se me të vërtet Zoti e don zemrën e njërit të lirë, të hapon drejt lirisë, në mënyrë që ajo zemër të përgjigjet me liri. Le të ngulim sytë në Marin, në mënyrë që edhe sytë tanë të shprehin një zemër të lirë që shkon drejt posë Zotit.